الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على المصطفى وعلى آله وصحبه الشرفاء وبعد. Për shkak pyetjeve të shumta, vëllezërve të cilët lajmërohen edhe pyesin, desha t'i them disa fjalë rreth e zgjedhjeve të kaluara të cilat u banën. Fatkeqësisht muslimanët vllazërit duke lip lehtësima kalojnë dhe ndrojnë hoxh pas hoxhe të lip kush po ja lehtëson me bën një punë. Dhe prej asaj gjaje është edhe çështja e votimeve. Dhe ato paparacët e hoxhallarëve, me se presin një hoxh një lëshim me bë, e pastaj me marrë dhe me lëshua në për njerëz, e me kënaqë tagutat me këtë. Edhe me bë propagandën se do të me dalë në zgjedhje. Për shkak se kanë interesat veta, ndoshta personale në ato zgjedhje, tani dëshirojnë që edhe vllazërit e tjerë me shtyje në këto zgjedhjet e tagutit. Prandaj rreth kësaj më janë parashtruar pyetjet se a ka të bëjë me kufrin dhe imanin në zgjedhjet apo është çështje intereseve. Kaç. Fillimisht vllazni, këto zgjedhje nuk emërtohen ndryshe në terminologjinë e shariatit përveç se zgjedhje tagutit. Përveç se zgjedhje të kufrit. Pse? Sistemi i zgjedhjeve është i ngritur mbi sistemin e demokracisë. Demokracia është kufër, është tagut. Me Kur'an, që Allahu subhanahu wa taala e ka thujt dhe s'ka mundësi hoxh i cili kupton këtë realitet me diskutu rreth kësajna. Demokracia është fe, wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu. Dhe kush kërkon fe tjetër jashtë islamit, atij nuk i pranohet. Shkaku se çdo sen i cili ka një bindje, pastaj ka rregullat në akide, ajo është fe. Besimi, akide e demokracisë është se shumica sundon pakicën. Jo Allahu subhanahu wa taala. Njeriu e ka drejtën e ligjdhënies. Për këtë kanë dalë xhafirat, kanë dalë jehudit dhe krishterët prej fesë. E kemi lexuar më herët kur kemi folur për ligjdhënien se çish kanë dalë te krishterët dhe jehudit tu i respektu prisat e tyre kur halalin ja kanë bë haram dhe haramin halal. Kjo është demokracia. Dhe kjo është sistem i tagutit. Në këtë aspekt thirrën votat, zgjedhje tagutit, zgjedhje të kufrit, pse janë sistem i demokracisë. Nga ana tjetër, zgjedhjet kanë për qëllim me zgjedhje njerëz për me bë ligjdhënie. Dhe ligjdhënësi, sikur që do ta vjen kapitullin Kitabu Tauhid, më vonë kur të flasim për tagutit, se ligjdhënësi është tagut. Në dy aspekte, këto zgjedhje thirrën zgjedhje tagutit. Dhe kush thotë, unë nuk mendoj se ka hoxh i cili polemizon rreth kësajna. Dhe ai i cili polemizon rreth kësajna dhe thotë, a emërtohen zgjedhjet tagutit apo nuk emërtohen? A ju thuan zgjedhjet kufrit apo nuk? Ai person nuk ka marrë librat e tauhidit. Ai s'ka marrë aromën e tauhidit në libra, nuk e ka ndijë këtë. Prandaj flasim se zgjedhjet kanë të bëjnë ngusht me kufrin edhe me imanin. Kjo është rregulla esenciale çka i takon zgjedhjeve. A ka dikush që i ka thujt kështu? Unë nuk mendoj se ka hoxh në botë e ahlis sunnetit që i bën khilaf në këtë punë, që diskuton rreth kësajna. Mi po nëse pyet dikush a ka, e ka thonë di hoxh çështu bashkë çështu me tekst sikur të i ka thonë zgjedhjeve, po, le të kthehet kush do në librin Maqtal Jamilur Rahman, vrasja e Jamilur Rahmanit në Afganistan kur janë organizuar pas luftës me Rusin, zgjedhjet nga muslimanët janë organizuar nga lëvizja e Ikhwanul Muslimin, të cilët kanë bërë luftë kundër Rusisë 13 vjet xhihad, e pastaj i kanë organizuar zgjedhjet dhe kur është pyet Sheikh Muqbil Ibn Hadi, aftën i Yemenit, muhaddithin njohur, krejt ulemat e njohin dhe krejt e respektojnë, ka vdek rahimahullah, sot është nxënësi i tij në Darul Hadith e Zamansan Yahya Ibn Hajuri, aftën kur e kanë pyet a më marr pjesë në zgjedhje disa prej ahli sunnetit, ka thonë
folëm nuk e kanë organizuar partitë laike. Ka qenë organizuar nga Ikhwanul Muslimin, që pare me kanë paroll, Islami është zgjidhje, këta e kanë paroll. Tyne, ju ka thonë mos merrni pjesë në zgjedhjet tagutit. Se neve na obligohet me bë gufër në këtë zgjedhje si janë zgjedhjet tagutit. Që shikohen këtë zgjedhje? Nuk prish asnjëherë kur thojna se këtu do të me bisedu, këtu ka mesele, maslahate edhe dami, kjo nuk do të thotë se nuk ka bazë mesela imanit edhe kufrit. Kjo nuk ka kur gjon kundërshtim, thonë. Ebeden. Kurse si, kur thojnë janë zgjedhjet tagutit dhe të kufrit, kjo s'do me thonë se këtu nuk ka me zgjedh sherrin më të vogël edhe më të madh. Ebeden. Kjo s'ka kur gjon kundërshtim njëri me tjetrën. Këta e flet njëri i cili s'ka marrë arom këto mesele, thonë. Është këtë me folën këtë problem na me zgjatën, e kupton. Esenca tham, është zgjedhja tagutit, sistemin demokratik. Dhe sistemi demokratik është sistemi kufrit, tagutit. Kjo është emërtimi terminologjik që do të mjallon zgjedhjeve. Dhe vllaznit na kene folë si dituria është në emra. Dhe çdo sen do të më murtu në emrin e vet që jep shariati. Nuk do të më quajt këtë me emër demokratik tek musliman. Këto për m'ia bën njerëzve të qartë, se pejgambert janë çu për me bë kufrën tagut dhe m'ia tregu rrezikun e kësaj. Njerëzve ne duhet këto mi emërtu me emrin e shariatit, me emër shariatik. Dhe emri shariatik është zgjedhja e tagutit, zgjedhja e kufrit. Në këtë emër do të më emërtu që m'ia kallëzu njerëzve të realitetin se Allahu Azza wa Jall nuk na ka çu me këtë. Pastaj, s'ka mundësi me thonë dikush se na këtë çështje do të mbikëqyrë hukmin e zgjedhjeve pa shikuar çështjen e hukmit, pa fol për gjykimin. Çish doni me folën për zgjedhjet mos me shikues. Ne ko dosh me këshirë të mirën edhe të keqen. Dosh me vetë ku të shojnë këtë zgjedhje. Që me përcaktuan është e mira apo e keqe. Çish do me studiu, me shkoçit të këtë temë, ndërsa s'do me fol për gjykimin që bën në parlament. Ndërsa zgjedhjet janë parlamentare. Kjo nuk është fjalë edhe njerit të mëshëm, kjo është fjalë naive, me thon dikush këtë fjalë, kupton. Prandaj thojna se kjo ka të bëjë shumë me parlamentin dhe nuk mujna me dhon fjalën përfundimtare para se me shiku se për çka bën këtë zgjedhje. Pastaj flitet për punën e zgjedhjes. Për çka janë organizuar këtë zgjedhje? Çka kërkohet prej këtyre zgjedhjeve? Pastaj vjen pura përfundimtare. Pavarësisht a thu se është kufër apo s'është kufër. Mirë po pa shikuese për çka bëhen zgjedhjet, nuk ka mundësi me dhon definicion të fundit. Prandaj na thojna se muslimanët, do të thotë shikohet edhe çështja se muslimanët çfarë vendi janë tu jetu dhe çysh janë izolu dhe çysh ku është puna e tyre dhe çka është problemi i zgjedhjeve. Fillimisht thojna se kur kush nuk thosë se zgjedhjet janë të mira. S'ka mundësi me thon. Vetë rregulla e cila thonë se do të më zgjedh të keqën më të vogël, jep me të kuptuar se dyjat janë të këqija. I na të zgjedh të keqën më të vogël. Do të thotë fillimisht krejt e pranojmë se zgjedhjet janë të mira. Dhe s'ka mundësi me kon të mira, ç'ka mundësi me kon të mira se vota e një hoxhës është e njëjtë me një alkooliçare, ç'ka mundësi? Dëshmia edhe një hoxhës, edhe një honiri të mirë, edhe njëri të devotshëm, edhe dëshmia e alkooliçarit, edhe zinaxhis janë të njëjta. Ç'ka mundësi me kon të mira? Allah ka thonë ati, a janë të njëjtë ata njerëzit e mirë dhe ata njerëzit e prisht? E fa naj'alul muslimina kal mujrimin, apo doni ti bëjnë barabart muslimonin dhe qafirin, si vota si dëshmia e muslimonit, sikur dëshmia e mushrikit e njëjtë. Që s'ka mundësi me kon të mira këtë zgjedhje. S'ka mundësi me kon. Allah Azza ka thonë dëshmia e burrit është sa e dy grave, që s'ka mundësi këtu zgjedhje, dëshmia e gruas është e njëjtë sikur e burrit, që s'ka mundësi me kon të mira. Do të thotë gjithë janë këtë mendim se janë të këqija. Problemi është me zgjedhje cilla është keqja më e vogël. Dhe kjo s'vjen kundërshtim me atë që themi se në esencë zgjedhjet janë kufër për shkak se zgjedhmi tagutat me sistem tagutit. Kjo është rregulla e parë. Rregulla më esenciale thuhet se këto zgjedhje janë të kufrit, janë tagutit. Pastaj na nuk ja akuzojmë muslimanët të cilët hyjnë në zgjedhje me arsyeën se janë ato zgjedhje të keqën më të vogël. Po kjo nuk do të thonë me ata se ajo të thonë këto nuk janë taguta. E ke qartë? Ajo të thonë se ato janë taguta, janë ato zgjedhje tagut më të vogël janë të mundu. Pse? Thot sistemin të cilën na atu jetune, dolëm zgjedhje apo nuk dolëm zgjedhje. Nëse s'dalim zgjedhje në një mënyrë indirekte, na kena me ndihmu me s'dalja jo në ndihmon dikan për me majt pushtetin. Dhe kur e dim na kështu, kemi mendu dhe kemi ardhur në përfundim që dalmi në zgjedhje dhe t'ia japmi atij bile që është pak më i afërt, pak të keqja atij është pak më e vogël. Në këtë kuptim, po kjo s'do me thonë që mohon kufrin, esencën e kësaj. Prandaj na thojna, mes neve muslimanëve nuk akuzojna me kufër as një alim, as një hoxh, as një musliman i cili del zgjedhje. Nuk i thojna ke bë kufër, ke dal kufër. Mi po i thojna se këto zgjedhje janë zgjedhje të kufrit, zgjedhje të tagutit. Kjo është emri shariatik i këtyre zgjedhjeve.
Për shkak se ai vllau musliman kur ka dalë nuk ka dash me dash zgjedhjen e tagutit, ka dash me largu, ka thonë jam i rrethum mes dy zjarmeve. Ose hin këtë zjarmin më të vogël, ose hin këtë zjarmin më të madh, unë çështu pe shoh meselen, edhe pastaj kum zgjedh me hiç këtë zjarmin më të vogël. Kështu ai e ka po këtë mesele. Dhe ai po don me ndihmu Islamin dhe muslimanët, na nuk e akuzojmë me kufër apo thon. Asnjërin, kjo është rregull. Asnjë muslimani nuk i thënë ke bë kufër se ka dal prej fejes. Prandaj me pason kjo rregulla me thon se ka dal dikush prej fejes, kish mi fillu prej të hoxhallar të parë, prej alimave të cilët kanë thonë që ban me dal zgjedhje. E pastaj s'kish mi fol për hoxhallar të këtuit ose për ato mbrapa që kanë ardhur. Po na thojna se as alimi, as hoxha, ata mbesin vllaznit ton të cilët kanë leju me dal. Duda të dash me ndihmu Islamin edhe muslimat. Të dash me ndihmu Islamin edhe muslimat. Na gjikojnë nga jashtë ka e thoj njerëzit. Mi po në sejtë, këtyre zgjedhjeve nuk thuhet zgjedhjet imanit, këtyre zgjedhje i thuhet zgjedhjet kufrit. Ki përjashtimi, kjo rregulla flet për muslimant. Jena të fol për muslimat. Sikur çish arsyetojmë atë muslimanin i cili se ka derdhin me zgjedh më të voglin edhe më të madhin, po e ka por që nuk din, edhe ka dal. Gjithashtu ata arsyetojnë se nuk din. Gjithashtu thojnë për muslimanin se bazon këtë rregull, të menduese që kjo është e keqja, më e vogël dhe ka dal, thon, na nuk akuzojmë me azon, nuk akuzojmë me kufër, thon. Po thojnë se këto vëlla mos merr pjesë në zgjedhjet e kufrit. Për shkak se na e shohim se marrja në zgjedhje është pjesëmarrje direkt dhënien e votës me legjitimue tagutin. Dhe i thënë mos merrni këto zgjedhje me legjitimu tagutin. Dhe nuk ka të bëjë me kufrin e dikujt, domethënë prej muslimanëve thonë kjo është kafir apo kjo është kafir apo. Mi po rregulla është o musliman mos zgjidhni zgjedhjet e kufrit, zgjedhjet e tagutit. Kjo është definimi të cilën jam të e thonë. Zgjedhjet janë zgjedhjet të tagutit, janë zgjedhjet kufrit dhe mes muslimanëve. Kur të flasim që me zgjedh keqen më të vogël, nuk do të thotë se mohojna se zgjedhjet janë të kufrit. Nuk do të thotë kjo mohimi i zgjedhjeve, nuk do të thotë se zgjedhjet nuk kanë të bëjnë me kufrin. Ebeden, që kjo është rregulla që ka mendoj se kujdo prej ulemave mja dhanën nuk kish me kundërshtu në këtë që kem të thonë. Dërsa për hoxhallar, të cilët sot thojnë se kjo nëse ka dikush prej hoxhallarëve, nikush veç, me kon prej hoxhallarëve që pretendon sunetin dhe thot se që kjo rregull ka të bëjë me xhavarixhizëm, a ka të bëjë me tekfirizëm, unë i thirrja ata prezencën e juve, wallahi Allah është dëshmitar, mi bë mubahala. Allah azza wa jall ka thënë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për mi thon krishterë: "Faman hajaka min ba'di ma ja'aka min al-'ilmi faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'nata Allahi 'ala al-kadhibin." Kush të kundërshton pasi që të ka ardhur dituria, thuaj atyre: "Thirrni fëmijët e juaj dhe gratë e juaja dhe veten e juaj, e pastaj bojna mallkim njëri tjetrit, le të bjen mallkimi i Allahut mbi atë i cili është gënjeshtar." Dhe kjo punë është punë e rrezikshme me hi dhe nuk e njeri veç kur është i sigurt në këtë punë. Unë jam i sigurt në këtë që kam të thonë, nëse ka dikush i cili e kundërshton këtë dhe thotë se nuk është kjo rregull e ehli sunetit, çka jam të thonë unë, e i tharëve të sunetit, ka të bëjë me xhavarixhizëm ose me tekfirizëm, lirisht prezencën e juve ju thuni amin, unë e mallkoj veten time dhe ai e mallkon veten e vet. Ka thonë Ibn Hajeri, këtë punë edhe pse Allahu azza wajal pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja ka bë me thirr krishterët, mirë po nuk e kanë mohu sahabët me bë edhe mes muslimanëve. E ka bë këtë Ibn Abbasi ka thirr për disa mesele të fikut shumë më të vogla. Dhe ka thirr Abdullah ibn Mas'udi gjithashtu mesele më të vogla. Ka thirr Auza'i, Sufjan ibn Thawrin mesele më të vogël. Ka thirr Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah dhe Ibn Qayyim edhe të tjerë Siddiq Hasan Khani dhe Muhammad ibn Abdul Wahhab dhe të tjerë mubahala muslimanët kur u shkon mallkimin e vetes nëse është edhe ka bë Ibn Hajeri nëse është me dal e vërteta në shesh kur ju pështjellët xhamatit thjesht. Pasi që kjo çështje ashtu pështjellët e xhamatit i thjesht, unë e thirr cilin do hoxh që pranon, që pretendon kusht, që ka ilm sunetit dhe që pretendon se është i thari sunetit, unë e thirrin mubahala, mula'ana, me mallku unë edhe ai veten, kush është në batil, Allahu mallkimi i Allahut azza wa jall me zbrit mbi të. Thot Ibn Hajeri, nuk ka kohë caktuar, po kjo puna shumë e rrezikshme. Dhe se ka ndodh kur me kanë kena bë 2 muaj deri në 6 muaj ose 1 vjet, zbret me lena Allahut azza wa jall mallkimi.
Pasi që kjo çështje është shumë e vështirë prej atyre xhallarëve të cilët marrin në fushata zgjedhore me xhube, edhe deri te më i vogël që pretendon se është sunnet, unë jam i gatshëm me bë mulaane, mubahalen këtë çështje, se ato janë të kotën me këtë nëse akuzojnë se kjo rregull të cilën unë po e them nuk ka të bëjë me ehli sunetin ose është me xhavarixhizëm ose me tekfirizëm. Nëse thotë se nuk është ehli sunetit kjo çka të thonë. Dhe mendoj se kjo është fjala ime përfundimtare që unë i kallzoj. Jam të treguar qëndrimin tem meselen e tagutit apo meselen e zgjedhjes. Çështja tjetër për të cilën unë jam të dashur me fol, është meselja e fletushkave. Fillimisht, pasi që është bë kohë gati, s'kam folën rreth kësaj çështje, kur s'kam shkruar në libër rreth zgjedhjeve. Pasi që një vëlla më tha se dikush dyshon se unë kam shlu fletushka më herët. 2001 është fletushka e vetme të cilën e kam nxjerr unë për zgjedhjet në Maqedoni. Dhe kam bë bejan këtë çka jam të bë tash. Pas asaj, për 10 vjet afërsisht, unë kur s'kam shkruajt as fletushk, as libër për punën e zgjedhjeve. Se kanë ardhur disa vllazniç Shqipërisë dhe më kanë lajmëruar, më kanë pyet për librin Realiteti i zgjedhjeve. Tu mendu se është i imi, s'është libri im. Jo se po distancona nga diçka. Jam tu distancuar nga libra, s'është e imja. Nëse është e mirë, nuk më takon dikush, nuk më lavdru se kum bën. Dhe nëse është e keqe, s'ka nevojë dikush me më akuzu për diçka që kum bën. Kjo është ajo çka po du me thonon. Po mos shkrimi jon, apo dikush që mendon se na nuk kena shkruajt me emër tjetër kujt ose pse po friksohemi prej tagutave, këta le ta harrën. Për më javhek ato bubat në krye që i kanë ata dhe hoxhallarët e vet, të cilët flasin këta ne po i kallzojmë. Këto se ne bëjmë tekfir tawagit, tagutat. Dhe nuk diskutojnë në këtë çështje. Dhe na nuk kem shefim këtë, qofshin të krahut luftës apo të krahut tjetër, liberal. Fa na nuk e bëjmë atë dertin, na nuk kena maslahat. Na e shohim se çështja e tauhidit është maslahati më i madh me mësu njerëzve dhe domi më i madh i muslimanëve është me hesh para tagutit. Me hesht para tagutit. Dhe na nuk heshtim, nuk e kemi ndërmend për asnjë interes dunjas. Për asnjë me pas dash në interesin e dunjas, kish me shku fushata zgjedhore, kish me hina për parti politike dhe kish me kërku dunjan e tyne. Ata më na i bën neve kpucët prej ari, na nuk e pranojmë për tyne me thonë që janë burrat mirë. Derisa nuk ju kthejnë librit Allahut Azza wa Jall. Nuk ka çështje dunjallokut e cilën na ban neve me fol për një parti politike, kjo është e mirë ose është e keqe, ose kjo është lejohet ose kjo është lejohet. Ne nuk bëjmë pazarllëke me dinin Allahut Azza wa Jall. Dini Allahut nuk shitet as nuk blehet, se kemi një jetë me bë pazarllëke me kërkan, as nuk kemi shkruajt e kemi fsheh besimin ton se mos na ndodhë se ne mor dikujt tjetër që mendon dikush se na flasim me pastaj të këqijat presim miratje tërkuin. Abadan, kurse se na këtë tauhidin, besimin që e kemi qartësuar fillimisht gjithmonë kur kemi thirr, edhe sot edhe do të vazhdoj me atë. Madaj nuk është e mirë, nuk është e ndershme një hoxh me kalue, pretenduesi sunetit, me kalu para këtyre billboardave, me i pase që po thirrin këto partit politike, në kufër njerëzit, po i thirrin demokraci, dhe nuk ka diskutim rreth kësajna. Pastaj këto tabelat e mëdha, grave, nuk i shohin. Pastaj nuk dëgjojnë se xhallar dhe shoktyne thojnë se tagutat, por tagutat e sot janë përgjithës muslimanëve. Shokët e tyre disa thirrin se marrveshja e Ohrit në Maqedoni koka e obligueshme për muslimanët me respektue dhe thirrin respektimin e qeverisë Nikola Gruevskit ose thirrin qeveri tjera mi respektue. Nuk i ndëgjojnë shokët e vet, të cilët dalin edhe flasin për televizion dhe i thojnë se na Shqipërinë e shohim në forcat euroatlantike të ardhmen me hyje, ndërsa forcat euroatlantike janë aleancë krishtaro-jehude për me luftu vendet e muslimanëve dhe me kopu, nuk shohin rrezikun e këtyre partive politike të cilat marrin muslimanët e vendit edhe i çojnë për Afganistan dhe Irak atje me punue dhe i mashtrojnë musliman, mirë po gjatë rrugës të shkon ders interesante shef një fletush do të më fol për fletushkën. Kjo është ai maslahati, nuk e pa tagutin e madh para syve të vet që po ja lufton familjen e tij. E pastaj po e shef fletushkën që u ka taku dhe s'ka të keqen as zonat fletush. E pas ka po fletushkën libës nga vërteta e qartë dhe shumë kana preka. Që s'ka të keq, që s'ka asnjë fije, asnjë plun ajo libër të cilën e ka shkruajt, dhe mundohet me rrëzua këton autorin e librit me një fjalë sa Isponjevka dhe Kiponjevka, me paskon ashtu na plot xhallar këtu kthimi shka e njifën. Ja njoh përpara prej kohës komunizmit, thotë dash kam ndëgjuar se dash katë mëngu. Kështu do të na më shërtu senet, na kështu do të më thonë njerëzve se ky njihet dhe ky nuk njihet. Gjonat nuk janë kështu. Allah subhanahu wa taala ka thënë
ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى. Mos ju shtyn mëllëfi ndaj njerëzve që e keni, mes me kanë drejt ndaj tyra. Drejt bahuni drejt, qëndrani drejt ndaj tyra, kjo është më afër devotshmërisë. Kjo është më afër devotshmërisë. Pastaj nuk është e drejtë pedal bi thon xhamatit kush ju thot se Ibn Taymija ka thon mos me dalë zgjedhje ju rren. Ju rren. Allahu Akbar. A ka shumë këto po munosh me nën çmuha xhallar se ata nuk pedikan kur ka jetu Ibn Taymija u thon. Se s'pas ka jetu Ibn, se nuk pedina nëse Ibn Taymija ka jetu para 700 vjetëve. E pi u thojnë Ibn Taymija kur s'ka pas zgjedhje, po i thojmë Ibn Taymija ka thonë mos me dalë zgjedhje. A deri në këtë shkollë dikush mundohet me nënçmue dikani i cili flet rreth zgjedhjeve? Kjo nuk është e ndershme. Kjo nuk është e ndershme, kjo nuk është e drejtë. Me kundërshtarin tënd në këtë mënyrë muhabetin në xhamat. Pastaj, me dal, e më u thon njerëzve, e me bë Don Kishota për vetes sa thonë me krijuë. Këse janë të luftu me xhawarixhe me tekfirca. Me kanë të luftu vllazni, të luftu me fantazma. Ku janë ata xhawarixhe dhe ku janë ata tekfirca? Për shkak se po del kanë fletush edhe pi tërhesh kanë njerëzve vrejtën, na thonë mos me dalin zgjedhje. E pastaj me fillu me fjalë çka s'ka të bojnë kur gjë me të vërtetën. Kur gjë s'ka të bojnë me të vërtetën, më thon njerëzve se Ibn Abil Izz al-Hanafi e ka shkruajt librin Aqidat Tahawiyya. E kam s'kam dash me heq këtë çështje, kam shpjeguar vllaznive 2003 në rreth çështjes Aqidat Tahawiyya, i kam shpjeguar disa ligjërata nga fillimi edhe ndoshta janë të incizuar atë çështje dhe kum fol për çështjen e Aqidat Tahawiyya se çish u ka shkruajt dhe çka është. Mi po vjen keq se njerëz me fakultet dhe pretendojnë që magistratura bajnë, nuk e dinë dhe nuk e kanë lexuar hyrjen e librit Aqidat Tahawiyya. Fatkeqësisht, kupton? Dhe nuk i kanë shikuar botimet e librit Aqidat Tahawiyya. E pastaj thonë se shpjegimi i librit Aqidat Tahawiyya nga Ibn Abil Izz al-Hanafi, kur u ka shkruajt në atë Ibn Abil Izz al-Hanafi se kam shef ve emrin sikur disa tjerë dhe ka dalë me emrin e tij dhe ka thonë unë e kam shkruajt. Çka është kjo rrein, çka është kjo gënjeshtër apo thon? Po vjen keq që po them kështu thon. Kush don lirisht le të shkoni te cili do hoç, e cili e din gjuhën arabe dhe thuj, a ka mundsi librin Aqidat Tahawiyya shpjegimin te Ibn Abil Izz al-Hanafiyut hyjmen e librës me ma tregu mua pse emri çysh e kanë shpjeguar dietar, pse emri Ibn Abil Izz al-Hanafi s'ka figuruar ndër shkrimet e tij. Ja kallzon. E ban kaq let se pas ka dal Ibn Abil Izz al-Hanafi edhe pas ka dhënë emrin e vet në librin e tij dhe se pas ka pas dert nga vllazni. Rregulla thot kështu. Se nuk e kisha ndërmend me fol edhe kësaj teme derisa u mbush. Një musliman, nëse ndin veten të rrezikshëm, s'ka asgjë të keqe mos me shkruajt një libër ani fletush, mos me shkruajt në emrin e vet. Edhe pse kjo është rregulla ime, as kam punuar si janë këtë rregull me shkruajt çështjet e tagutit edhe mos me shkruaj në emrin tim. Po them, nëse dikush e ka bë, s'ka dert. Nuk ka dert shariat. Ai person, për shkak se koha është e distancimit, çdo kush distancohet se kombane. U kri. Kur kush nuk t'akuzon. Nëse ti ke përgjigje fetare, të bazuar nga Kurani dhe Suneti, i përgjigjesh atyre dyshimeve që cilat kanë dalë. Nëse s'është fletushka me vet. Nëse fletushka nuk është në rregull. Mi po me dal me fol pse me emër, pse pa emër, au thon, kjo flet për njërin muflis, i cili muflis do të thon fukara, i cili s'ka çka me thon, e pastaj fillon pse me emër, dhe kjo nuk është e para herë që dëgjojmë na pjazollarve, pse me emër, pse pa emër, au thon. Kjo s'ka të bëjë. Ibn Abil Izz al-Hanafi, ky libër është botuar në Mekka. Kur i ka dal emri, është botuar pa emër. Ibn Abil Izz al-Hanafi ka vdekur në vitin 792 Hijrit, sipas Hijrit. Kohën e Mamalikëve. Në atë kohë, yani për fatkeqësive është, me thonë xhamatit në atë kohë është kanë shumë më e vështirë se sot me fol për terrorizmin. Me kanë, thënë arab në fjalë irhamu qulana. Mëshiroj pak mendjen ton, logjikën tonë, ai mëshiro, mos mendo se çfarë budall ke para vetes dhe nuk e kuptojnë këtë. Çka ka pas në atë kohë e mbushtë ajo kohë me gjykata islame dhe jo me kanunet e sotme. Dhe sot sundojnë kanunet dhe sundojnë qafirat. I thot kjo kohë, thënë ajo kohë kanë shumë më rrezikshme se kjo se sa me fol sot për çështjen e terrorizmit, në atë kohë me pas fol për çështjen e imra dhe secisive të Allahut azza wa jall. Allah azza wa jall thot për qafirat, la yarqubuna fi mu'minin illa wala dhimma. Qafirat nuk marrin te besimtari, nuk i pengon në ata bëmom persekutime dhe maltretime mbi muslimanët, as s'kan mëshirë, as familje nëse e kanë nuk e kanë dert. Në thot s'kan kurfar miqësie me muslimat.
ولا تجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا. Nëse do t'i gjeni armiqt më të mëdhej gjojt janë jehudit dhe ata të cilët kanë bërë shok Allahut azza wa jalla. Mirë po kepi ka se kujton, mund do të mi kallëzu se muslimanët janë kanë dhe e lëni me përfitu e xhamatit se pas ka pas një kohë me fol për çështjet e besimit, edhe pse kanë sundu musliman, ko ka kanë më rrezik se sot me fol për çështjen e terrorizmit kur sundojnë qafirat. Allahu akbar. Yani po doni me thonë se qafirat më të mëshirshëm se muslimanët asoj kohë, apo çka do të na kallëzu barakallahu fikum. Dhe në atë kohë ka pas shumë shari dhe maturidine ka çesh problemi çështjet e emave dhe cilësive të Allahut azza wa jall. Dikush e ka shkruajtur një kaside në atë vakt, në atë kohë, si poezi për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Do thonë ka shkruajtur në emir, do thonë ka shkruajtur dikush tjetër, me rëndësi u shkruajtja ja kanë thënë Sadruddin Ali ibn Ali, ka posëim Sadruddin Ali ibn Ali ibn Muhammad ibn Abi al-Izz al-Hanafi. Qadi al-Quda, i kanë thonë gjykatës i gjykatësave, ka pas shumë emër, alim i madh, dietar i madh dhe respekt madh në popull. Me korrigju çat poezinë me pa. Dhe kur ka ardhur ki ka bë vrejtje poezisë. Se është bë për lavdrimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe në atë janë bë disa lavdata të prume për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dhe pastaj këty është hjek e drejta së gjykatës edhe si mëdhans, edhe është burgos, dhe shkon puna me kam gjiku, po për shkak këthimit këti, dhe ka thonë se kam dash me lavdru pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ja dhonë hakin, s'kam pas për qëllim të keq, me një fjallë është tërheq nga fjallë e ti që me pështu, e ka me veç me burke se kanë kam gjiku. Pastaj, ka dal libri Aqidat Tahawiyya. Ky libri Aqidat Tahawiyya që është botuar, domethënë shpjegimi Tahawiyu është tjetër, që e ka shkruar tekstin, shpjegimin ja ka bëu Ibn Abi al-Hanafi në mënyrën e al-Sunnah. Dhe ky libër nuk ka pas kur është botuar, nuk ka pas emrin autorit. Nuk ka munguar emri autorit. Ja që shtot dikush që ka emri i tij, na ka dalën e kom shkruajt e ka dhënë emrin e vet, ka një pralla. Kthoni edhe pyetni cilin do hosh dhe tin le të lexon hymnin e librit sa këton edhe ja ban çfarë se kjo është prallë, s'është e vërtetë. Po emri i tij ka mungu. Ka mundsi ka çellu me një dorëshkrim, por se në çto vendet ka njihet, ka ecaj se kanë gjetë. Nuk e kanë gjetë. Thot Ahmed Shakiri rahimahullah për dietarëve të mëdhej të hadithit. Se kur e ka marrën, do thot disa botime janë bë këtij librit pastaj Aqidat Tahawiyya, Sharh Ibn Abi al-Izz al-Hanafi, shpjegimi i Tahawiyut nga Ibn Abi al-Izz al-Hanafi. Thot kur e kam gjetë me këtë librin, ka qenë i botu, s'ka pas emrin. Se kanë ditë autorin. As dorëshkrimi se ka pas emrin. Dhe Ahmed Ibn Shakiri rahimahullah, këtë dietarja ka mënu emrin e Ibn Abi al-Izz al-Hanafi se kjo është shpjeguesi. Çish e ditja që kjo është shpjegues. Këtini hoxhi tjetër Mahmud e ka pas emrin, i ka thonën Ahmed Shakir se për këtë libër, një alim tjetër, Zubejdi, në shpjegimin e Sharhul Ihya, e ka përmend dhe ka pruda tekste për këtij libri dhe ka thonë se ky libër është shpjeguar nga Ibn Abi al-Izz al-Hanafi. Dhe bazuan çet fjalën e atij alimit, aja ka lënë emrin se shpjeguesi është Ibn Abi al-Izz al-Hanafi. Botimet e alimit madh Ahmed Shakirit, kështu i ka ardhur emri Ibn Abi al-Izz al-Hanafi kur është bë botimi i atij librit. Ky libër është botuar edhe me kontrollat recenzimin e haditheve nga Sheikh Nasruddin Albani. Biblioteka e cila ka qenë përgjithësisht botimin e këtij librit Aqidat Tahawiyya nga Zuhair Shawishi, 2 herë ka botu këtë libër pa emër. S'kan qenë sigurt në emrin e tij. Thot Zuhair Shawishi e kam pas një kopje do shkrimi vjetër, por se e kam vrejt se emri është Ibn Abi al-Izz al-Hanafi, mi po e kam pa se ka luj dora e njerin ta. Emri i parë ka qenë i fshim e i shkryt emrin i dytë. Ndërsa në emrin e parë dorëshkrimit nuk ekziston. Ekziston emri një hoxhës tjetër, Jamaluddin. Dhe e Jamaluddin më u kthi në histori, këtë është në kundërshtim me librin që ka shkruajt. Kështu që nuk është përputh. Dhe emri i dytë Ibn Abi al-Izz al-Hanafis s'ka mujt me vënu, gosh se kam dyshu se emri i parë nuk është i tij që shkruajt dorëshkrim, e kam pa që fshi me dorë shkruajt emri i dytë. Edhe çka kam bë 2 botime, nuk i kam nxjerr me emrin e Ibn Abi al-Izz al-Hanafit. Derisa i ka ardhur një dorëshkrim tjetër nga Marokja, cilën ja ka sjell dikush, edhe është mundu me gjetë edhe në Irak, një dorëshkrim
derisa është vërtetuar se vërtet shpjegimi është Ibn Abil Izz al-Hanafiyut. Që do të thotë se emri i tij është konfshtir me vërtetuar se libra Akides Tahawiyya shpjegimi është Ibn Abil Izz al-Hanafiyut. E nuk është e drejtë me thonë se Ibn Abil Izz al-Hanafiu ka dalë dhe ka shkruar librin e vetë se ka pas dërte, se kam shefte, se kam shef emrin e vet. Dhe shpjegim Hoxhallar kush ju kthehet libra Sharh Akidet Tahawiyya, shpjegimi Akides Tahawiyya kanë bërë shumë të tjerë shpjegime. Domethënë ka shpjegimin e Ibn Abil Izz al-Hanafiut, janë çu Hoxhallar dhe kanë bërë shpjegime mbi atë shpjegim. Dhe një prej tyre që ka bërë shpjegim mbi shpjegim është Sheikh Safar Hawali. Sheikh Safar Hawali në hymjen e librës kush doni kthehet e përmend se shkaku i persekutime dhe i maltretime nga frika nuk e kanë lënë emrin e tij. E ke qartë. E keni qartë? Frika e ka bëmë së me lënë emrin. S'ka të keqin këta. Frika ka bëmë së me lënë emrin e tij. Jo me dalë mi thonë xhamatet se ai e ka citë emrin e tij në emrin vetë se ka pas dërt te ku e di se çka. Me paskon që se ka pas dërt ai nuk ishte kthye kur i kanë kërkuar për ti muksi ose burgos edhe kam xhikuar. Nuk ka të keqe. Allah, ulemat kanë folë për frikën. Ka thonë Allah për Musën, kur ka dalë për Egjiptit. Wa kharaja Musa khaifan yatarqab. Dhe doli Musa i friksuar për vendit. S'ka të keq. U ka friksu. Edhe është friksuar që po fiton faraoni. Ka thonë Allah la takhaf, mos u frikso. Apo? Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është mshef në shpellën Thawr. Dhe Allah ju ka thonë muslimanëve dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ju kujtoni kur ishit dopt në Mekka. Dhe kishi frikë se për ju mbysin dhe për ju kidnapojnë mushrikt. Dhe kjo nuk ka të keqe me thonë se dikush është friksu dhe e ka shkruajtur një libër. Edhe e kam shef emrin e tij dhe qëllimi i tij është me mrrje vërteta tek njerëzit. S'ka të keqe kur gjon këtë. Kjo është keq pluhun me çu me thonë Ibn Abil Izz al-Hanafi ka bëu kështu e ka bëu kështu. Çështja me emër pa emër ka të bëjë me rregulla të tjera, a mirët elmi pe librit që s'ka emër apo s'mirët, ta them. Kaç. Se nëse njeh autorin ti, edhe u kri. A do të më marrë se njeh një autor të ka ardhur një libër pa autor. Dhe ti nuk din atë, a bën me marrë ilmin apo s'bën me ilmin. Çtu rreth çsojna do të mu diskutu. Jo rreth asajna, a do të a lejohet me shkruaj pa emër apo s'lejohet me shkruaj pa emër. Situatat nuk janë këtë njëjta. Pra çka të folet rreth kësajna është me lujt me xhamat. Është me lujt me xhamat. Prandaj thojna se rregulla jonë është se na nuk kemi shkruajt asnjë send. As kemi fol me fol kemi fol kur është kon pyetja e zgjedhjeve vazhdimisht, edhe sot flasim se zgjedhjet janë tagutit dhe nuk dyshojnë në këtë asnjë fije. Dhe kallzova rregullën se çish veprojnë në punën e zgjedhjeve dhe për këtë jam i gatshëm me bë mubahala mulaana me u mallkue kush e din këtë të vërtetë edhe e pranon edhe don me rrezikua, unë jam i gatshëm në këtë çështje. Pra, ju them aty vllaznive të cilat bojnë shpifje, çojnë fjalë se jo kjo letër, jo kjo libër është shkruar në emër, ja kam shef emrin, ja ka bëu këtë, ja ka bëu këtë. E me dal Hoxhallar, ja iken, ja siken me fola apo marrësh kanë hua sukuraj me pasliru Kosovën apo marrësh, ndërsa tan kohën e ka kaluar me refugjat me gra dhe me fëmijë kohën e luftës në Tiranë. Kjo është e tupshme me fol vallahi. Por Hoxhallar nuk ka asnjë hoxh me mundu me kallzu trimnia se këto frikën, ja ato sfrikën, ja këto tutën, ja këto stutën, na nuk do të më mirë me këtë çështje. Prandaj ne po i thojna se njeri do të më marrë me atë çka është e rëndësishme, edhe jashtë armiku më i madh i muslimanëve, vaxhibi më i madh, më i obligueshëm sot është me bë kufrën tagut dhe me shpjegoj njerëzve këtë se është koha më e vështirë dhe më e rrezikshme në këtë çështje. Jo ajo çka mendojnë disa se më e rëndësishme është me fol për varrët. Përderisa adhurohen njerëz të gjallë, i lajnë, ndërsa të vdektit folin për dekmet e i lajnë gjallët. Madje çështja më e obligueshme dhe me këtë janë çu pejgamber. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ya'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Na kena çdo pejgamber me u thonë njerëzve adhuroni Allahun dhe largojeni tagutet. Dhe na mendojmë se kjo është çështja më e madhe me të cilën shpresojmë te Allahu Azza wa Jall që me na shpërblin ditën e kiametit. Ne shpresojmë se që kjo është ajo puna më së shumti çka ka me na ofrua me ushtime so shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam tek bazeni me pi ujë. Na mendojmë se kufrin tagut sot, qeverit dhe kanunat dhe gjykatat e sotme,
është çështja e cila ka më nda ditën e Kiametit, siç kemi lexuar hadithin e shafatit, dhe me këtë kena mi thonë Allahut Azza wa Jall ditën e Kiametit, inna faraqna an-nas fi ad-dunya, ne jemi ndan nga njerëzit në këtë botë kur kemi pas mas shumë të nevojë për ta, jo për çështën e dunjas. Prandaj askush mos ta rrin veten e vet se unë kam shef kufrin tagut ose shkruaj fshehtas ose çes fletush ka fshehtas, përkundrazi ku të kanë qef edhe pikën e qefit para cilit do politikan në këta fjalja thojna se na thjesht thrasim që të gjithë politikant me ilan partit politike shekulariste, pagane, për shkak se thirrë thrasin paganizëm e mi u kthi ligjet Allahut subhanahu wa taala. Jo se kena lakmin dunjan e tyna, jo se ju rrejnë ata, po për shkak se ja dojmë të mirën atyna kur takohen me Allahun subhanahu wa taala. Te këta do të me kuptu çdo hoç dhe çdo xhamat se na nuk bojmë pazarllëkën çështën e tauhidit. As nuk e fshehim me thirrjen tonë. Me kaq pra është